Partia opozitare Macedonase VMRO DPMN ka shpallur Gordana Sirianovska Davkovën për kandidatet e saj për zgjedhjet presidenciale më 24 prill në Maqedoninë e Veriut. Davkova, e cila aktualisht është deputete e VMRO DPMN-s, ishte kandidate për presidente e kësaj partie edhe në zgjedhjet e vitit 2019, por mund nga presidenti Stevo Pendarovski. Në fjalimin e mbajtur para mbështetësve të saj në konventën e VMRO DPMN-s në Shkup, ajo tha se e kësaj radhe do të jetë fituese e garës në zgjedhjet presidenciale dhe bëri thirrje për unitet në arritje në interesave kombëtare dhe shtetërore. Mund të ndryshosh gjithçka, stilin, shumë gjëra, por asnjëra dheun. Na pret shumë punë dhe unë nga të gjithë ata që do të jenë bartës në ndonjë posti, do t'ju kërkoj të japim fund për çarjeve të tmerrshme mbi çdo bazë, kryesisht në baza partijake dhe politike, tha Davkova. Kryetari i VMRO DPMN-s, Hristian Mickoski, kërkoi nga antarët e partisë, por edhe të gjithë qytetarët, që të dalin në zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare për të votuar për ndryshimin e madh. Sipas të dhënave të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, deri më tani nga 11 kandidat për president, 5 prej tyre kanë mbledhur 10.000 votat e nevojshme, duke zyrtarizuar kështu kandidaturat e tyre për garën zgjedhore më 24 prill. Mes atyre janë edhe dy kandidatët shqiptar, Bujar Osmani nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Arben Taravari nga Opozita e Bashkuar Shqiptare. Zgjedhjet presidenciale në Maqedoninë e Veriut do të mbahen në dy raunde, i pari më 24 prill, ndërsa i dyti do të mbahet së bashku me zgjedhjet parlamentare më 8 maj.